Enjoy right here where we at. Who knows where this road is supposed to lead? Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Fun Day edhe për episodin në kësaj ditës së enjte, okay? E nisëm me një parakalim, unë jam bërë si kështu si gjimnaz sot, duket lezetshëm, vetëm se ta mbaj pak kokën kështu si të ngrirë se më lëviz ky rripi dhe me zi e kemi sajuar, rregulluar. E të tjerë, por këto janë gjithmonë detaje që unë edhe mund t'i kisha kursyer dhe nuk do t'ishte keq ti kurseja. Okej, për të ditën e erë ju se mirë se erdhët në Fun Day. Uroj që të kaloni sa më mirë me ne për 2 orë në vijim ku do të sillim me të vërtet shumë gjëra interesante dhe mbi të gjitha uroj që të keni kaluar mirë në këtë tenjte edhe të ketë shkuar dita ashtu siç ju keni dashur. Tani sot u bë një çik gri më shumë se ç'duhet, po me sa kam dëgjuar është herë e fundit ku do të keni temperaturat kaq favorse, supozohet që ditët e ardhshme të jenë me të vërtet shumë të ftohta, kështu që shijojeni maksimum ditën e sotshme, edhe pse nuk është nga ato që fotot apo selfie dalin perfekt, për vetë faktin se nuk e kemi diellin në favorin ton. Kjo është shumë, po shumë e vërtet. Sot është e enjte, çka do të thotë keni edhe ditën e fundit apo afatin e fundit për të votuar për këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top 10. Kështu që me vrap bëjeni një shëtitje në rrjetet tona sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube, edhe në website-in intv.al, edhe te kjo e fundit keni një hapësirë të dedikuar të gjithë produksioneve shqiptare. Shumë thjesht me një doppio klik ju mund të votoni për këngën tuaj të preferuar shqiptare, duke na ndihmuar edhe ne që nesër në Fun Day të sillim listën e 10 këngëve më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë. Tani përpara se të sillim këngën e parë që sigurisht shënon edhe fillimin e episodit të kësaj radhe në Fun Day, unë do të bëj një ngacmim të shkurtër duke ju treguar se çfarë do të sillim ne sot. Për shembull, si zotë e inte edhe sot ditë Sara për të na bërë kështu një përmbledhje të shkurtër apo një trailer dhe një teaser të asaj çfarë presumohet të sjellë të nesërmen në episodin e radhës të InStyle. Do të kemi një këngë nga dyshja më e përfolur e momentit Migos, është Hot of the Day dhe kënga e tyre më e fundit dhe më e nxehta. Shpeshherë komentohet marrëdhënia e Dua Lipa edhe e Bebe Rexhës edhe Rita Orës. Flitet që këto nuk shkojnë mirë me njëra tjetrën, sot do të zburojmë një detaj që i bashkon të treja. Kjo mund të jetë edhe një arsye sepse nuk shkojnë mirë, pse jo? Do të flasim edhe për Armina me Vlalin, shpesh herë njerëzit e sulmojnë për shkak të jetës së saj luksoze që bën. Është pyetur edhe Berisha, ish kryeministri i Shqipërisë lidhje me këtë, duke qenë se është vjehri i Arminës, edhe ai e ka komentuar famën apo luksin e Armina me Vlanit. Ky është një lajm interesant që do ta sjellim pak më vonë. Sigurisht do të flasim edhe për Ronela Hajatin, më duket se më në fund në mënyrën se sa e ka pranuar lidhjen edhe dashurinë që ka dhe që përjeton me Young Zerkën. Do flasim gjithashtu për Rita Orën që po kritikohet shumë në Britani, edhe arsyen madje pse, edhe për 2 motrat më të famshme sa i takon modelingu, 2 motrat Hadid. Do të flasim gjithashtu edhe për një kopertinë as pak të zakontë që ato kanë bërë kohët e fundit, që është komentuar sa pozitivisht, aq edhe ka patur komente negative. Ne do të flasim pak më vonë me detaje gjatë e të tjerë. Nuk do të harrojmë komentet tuaja si në Facebook edhe në Instagram, një arsye më shumë kjo për të qëndruar me ne 2 orë së bashku. Sjellim prit me këtë ta nisim me James Bay. Filloi Fun Day. Tani u kujtova që sot është një shkurt edhe është dita e parë e muajit shkurt, kështu që uroj që muaji shkurt vi shumë mirë dhe gjithë të futemi me këmbën e djathtë në këtë muaj. Edhe pse më duket kështu të ngjan si muaji shkurt dhe thua kalon shpejt, gjithmonë kjo shkon varësi të gjërave që ti mund të përjetosh gjatë këtij muaji. Unë uroj shumë që temperaturat të jenë mirë një, pastaj çështjet e tjera i rregullojmë disi, kështu që pati një muaj sa më të mbarë dhe le të jetë muaji shkurt, shumë i shkurtër për ditët e këqija dhe i gjatë për ditët e mira. Besoj që ky është urimi më i mirë që mund të bëjmë lidhje
lidhje me këtë muaj. Sigurisht ka dhe nga ato që nisin muajin, mbarin, nisin me feste, nisin me urime, nisin duke qenë protagonist të kësaj dite, e të tjerë. Dhe gjithmonë ne e ruajmë këtë hapësirë në Fandej për të përmendur personazhe që festojnë ditëlindjen dhe për t'i uruar. Të parët janë gjithmonë ato që ndjekin Fandej, ato që po na shohin tani dhe ka një fest në shtëpinë e tyre apo në familjen e tyre. Kështu që gëzuar nga të gjithë ne, edhe të gëzoni çdo ditë jetës tuaj me shëndet dhe pa diskutim me njerëz të zemrës, edhe shfrytëzojeni çdo ditë për t'i thënë njeriu apo njerëzve që keni afër që i doni dhe sa të nevojshëm janë ato për ju, se nesër do të jetë definitivisht shumë vonë. Fule pak që ti lexoj mirë këto emrat, okay. Do ta nisim me një personazh që dikur ka qenë shumë aktiv të paktën në industrinë apo në media këtu në Shqipëri. Ai është një aktor i njohur dhe i preferuar nga të gjithë ju, po flasim për Gent Bacon, aktor i njohur shqiptar që momentalisht bashkë me familjen janë vendosur për Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne kemi patur ca lajme të mira sa i takon karrierës së tij si aktor apo prezencës në kinematografinë andej për të fundit. Ne sigurisht i urojmë akoma dhe më shumë sukses. Gent Bacon sot feston 38 vjetorin. Për të kaluar tek një rising star, tek një new star, tani në fakt ai është një star i afirmuar, që është e vërteta. Harry Styles, një ndërdjem që më shumë të kishte vëmendjen në kohën e One Direction, sot ndjek një karrierë solo dhe vetëm, edhe një karrierë më të vërtet shumë suksesshme. Harry Styles i preferuar nga të gjithë vajzat, sot bën 24 vjeç, kështu që gëzuar ditëlindjen që nga një vit thjesht më i madh se unë Harry Styles. Ajo që është më interesante, sot përveç se do të përshëndesim të gjithë ato që festojnë ditëlindjen dhe kanë një festë, sot do të përshëndesim të gjithë beqarët, kështu që le të ngrej duart beqarët edhe ju urojmë nga zemra ta gëzoni ditën tuaj se kjo është dita juaj. Edhe pse ne jemi mësuar që 14 është dita e dashurisë, 15-ën quajmë dhe me të beqarëve, po zyrtarisht kjo është dita e beqarëve, kështu që sot është dita juaj, mund të bëni çfarë të doni, të festoni edhe të gëzoni. Ne ju përshëndesim me këngën e Harry Styles. Përse më duket kur ulem këtu ngjajsi më e gjatë, që të heqim çik dhe vëmendjen e Fationit, se sot vetëm te ne që nuk e kam mendjen. Pra para kalim, mama në zemra se mezi kam lidh këto, nuk mendoj që është momenti i duhur. Për çfarë do flisnim? Për selfie më të çuditshëm që keni bërë ndonjëherë. Sigurisht mund të numërosh dhe mund të kujtosh pafund foto në momente ndoshta edhe të sikletshme apo ku të gjuhën se çfarë, të gjitha këto për të dalë pak mirë. Përveç se të merr një pjesë dërmuese të kohës, pjesa ku të gjen pozën ideale, dielli nga shija ku duken syt më bukur, një kohë të madhe gjithashtu merr edhe pjesa për ta photoshopuar, nuk po them se është fjalë e madhe, po për ta edituar, për të vënë dukje lëkurën, syrin vetullën e të tjerë, pastaj pyet gjithë dynjan se kush është më bukur kjo apo kjo si foto, pastaj e poston ku dëgjon se çfarë tjetër, po selfie-t i kanë bërë njerëzit më egoist, aq më tepër kur doli dhe kjo teoria që në rastin në Instagram apo në Facebook hedh më shumë foto ku je vetëm, prezumohesh të marrësh më shumë like. Bëra gabim që e thash për ne, se gjithë do fillojnë bëjnë foto vetëm tani. Ne po ju pyesim kush ka qenë selfie më i çuditshëm që mund të keni bërë ndonjëherë. Unë në rastet do mendojmë dhe jap një përgjigje. Mund të ketë qenë rastet ku kam qenë me një lartësi ku mund të mbinte telefoni apo me shpejtësi apo ku dëgjon çfarë, edhe kam rrezikuar maksimumi telefonin, asgjë tjetër. Edhe vetes edhe unë mund të rrotullosha bashkë me telefonin, po çfarë si ka kjo fotot kanë dalë shumë interesante. Ne po ju pyesim si në Facebook edhe në Instagram, kush ka qenë selfie më i çuditshëm që mund të keni bërë ndonjëherë. Dhe burim fotografish dhe selfish është trafiku. Në trafik të gjithë bëjnë foto, kjo është shumë e sigurt. Alketa thot selfie më i çuditshëm ka qenë që kam bërë duke qeshur. Bruna thot kur qëndroja shumë serioze. E çuditshme është kjo. Kur je vetëm, s'ke çfarë të bësh, vetëm foto rri duke bërë thot, për t'i mbajt si kujtime edhe të bukurat edhe të këqijat. Jo, valla unë të këqijat i fshi komplet. Love West Side Family thot me një majmun në kopsh zoologjik. Mia thot hello Fatmush. Unë në fakt bëj shumë selfie dhe shumica janë tepër të çuditshme. Ergi thot selfie më i çuditshëm është ajo që kam bërë me profesorin e biologjisë që është 65 vjeç. Se me siguri profesori nuk e din këtë gjë. Lediana thot unë s'bëj selfie, po ato që i bëj pa qeshur as vetë nuk e di se pse i bëj ashtu. Jo Sarap thot kam qenë para televizorit e kam bërë një foto selfie që ta bëja të dukesh sigur ma kishte bërë dikush tjetër. Fotoja doli ashtu siç e doja. Po sepse e bëra, nuk e di.
Okej. Nuk ja kam iden, thot Eduardi. Armiri thot akoma se kam bërë një selfie të çuditshëm. Keidi thot asnjë dhe e përshëndesim shumë se na thot ka lëpsh një pasditë të bukur. Dhe drejt tjetër thot se di, s'bëj shumë selfie, s'kam ndonjë kush e di se sa të çuditshëm. Unë prisja të lexoja komente që të thoja wow, po janë komente me këmbë në tokë dhe të vërteta nuk ka ndonjë mashtrim komente me sa kam parë deri tani. Do t'ju sillim një tjetër hapësirë muzikore. Një personazhe e cila këtë vit ka debutuar në industrinë e muzikës, ka 3 produksione deri më tani, është shumë simpatike, shumë e këndshme, madje me këtë këngë është edhe pjesë e Like Ship Top 10 dhe në datën 1 shkurt, duket se sot, ajo do të lançojë një tjetër produksion muzikor, po flasim për Diona Fona. Top 5 që kemi ndërtuar për sot është një top 5 alla J-Lo ose alla Jennifer Lopez. Do thoni ju pse. E vërteta është që mori një vëmendje shumë madhe fakti që dy modelet shqiptare që po ndërtojnë një karrierë modelingu në Shtetet Bashkuara të Amerikës u fotografuan e bën foto me Jennifer Lopez dhe u bën nami ku donë për portalet shqiptare. Marrë shkak nga kjo historia super dëgjuar në media, ne kemi ndërtuar një top 5 me vajzat shqiptare të cilat kanë pozuar afër divës muzikore dhe botërore njëkohësisht, Jennifer Lopez që është super në formë dhe për këtë nuk kemi se çfarë të themi. Shohim kush janë 5 personazhe shqiptarë që kanë takuar dhe kanë bërë edhe foto madje me Jennifer Lopez. Duke nisur me këto më të frestat dhe aktualet, Adrola Dushi, një dhe vajzat më të bukura shqiptare, në një event kanë qenë të dyja së bashku dhe kanë pozuar në tapetin e kuq apo në banerin kryesor të eventit. Së bashku me Adrolën ka qenë edhe Jessica Berberi, që janë edhe shoqe shumë të ngushta me njëra tjetrën, edhe Jessica ka pozuar në po të njëjtën kohë dhe event me Jennifer Lopez. Duke kaluar tek një personazh tjetër, Linda Halimi apo Lindita Halimi, ka qenë dhe pjesëmarrëse në American Idol, ku madje, jo vetëm që e takoi nga afër Jennifer Lopez, po bëri kjo e fundit të emocionohej shumë dhe të surprizoi nga vokali dhe nga zëri i Linda Halimit. E radhës është Bebe Rexha, madje ka qenë edhe vetë Bibi Rexha që ka treguar edhe është emocionuar shumë teksa tregonte në Instagram që kishte takuar për herë të parë Jennifer Lopez, e për ta përmbyllur kështu me atë që e ka bërë rrugë të takoj divat. Rita Ora, jo vetëm që e ka takuar, po ka edhe marrëdhënie edhe raport gotë të mirë, se në raport me tjera sigurisht që ka një famë shumë të madhe në mbar botën. Dhe me kaq që mbyllëm me gjithë shqiptarët që kanë takuar dhe kanë qenë pra Jennifer Lopez. Tani do të shkojmë tek Imagine Dragons. Do të bëjmë pak fare ka që tema për Rita Orën, e cila, në fakt, britanikët e duan shumë, kjo është më vërtet, e duan edhe shqiptarët, jo më larg se dje edhe me arsye të forta madje, po lëm që ajo do të jetë pjesë e koncertit të pavarësisë në Kosovë dhe e të gjithë këtë e bën gratis, falas, nuk ka kërkuar asnjë lloj pagese për të mbajtur një koncert atje, kështu që besoj shumë nga ne do të shkojmë, unë me qef e kisha, po tu si tu du, si thuhet në këto raste. Megjithëse po kalojmë kështu edhe tek kjo pjesa tu si, ne gjithmonë tek Rita Ora kemi shumë për të parë, se nuk i lë shumë vend imagjinatës, pak në kohë të fundit po komentohet se tepër për veshje shumë ekstravagante, të dukshme e të tjerë. Njëjtë ka qenë ajo after party tek Grammy Awards, ku ka bërë që Rita Ora të jetë në fokusin e mediave më parë dhe kritikëve britanikë, që thuhet që këto kritikët britanikë nuk janë nga këto që ta thon fjalën e mirë kollaj, Fustani i saj, fustani thënë, po kjo tantella, çfarë është ajo? Është dizenjuar nga Camila Cabello, me cilën po bashkëpunon kohë të fundit me gjërat fe natyre, dhe është komentuar shumë nga të gjitha mediat britanike për vetë faktin se fustani ishte shumë i të dukshëm dhe nuk lam gjë pa parë. Paktën nga ato që Rita Ora don që dynjaja t'i shohim. E rëndësishme është që është vlerësuar pozitivisht dhe kohët e fundit zhveshjet e Rita Orës po vlerësohen kështu me plus, pozitivisht, dhe kjo është gjë e mirë. Tani, me që se e pam gjysmë të zhveshur Rita Orën, le ta çojmë deri në fund, çojmë 2 të zhveshura komplet. Është kopertina e fundit e revistës Vogue, ku shfaqen 2 motrat më të famshme të momentit në mbar botën, Bella dhe Gigi Hadid, të cilët kanë pozuar kështu nudo në kopertinën e Vogue. Edhe interesant ka qenë fakti që njerëzit apo kritikët janë ndarë në 2 pole të kundërta. Një pjesë e mirë e kanë cilësuar si diçka shumë artistike, një pjesë e kanë cilësuar si diçka as pak të këndshme, e të tjerë. Po nejse, revista është shitur shumë, kjo është e sigurt dhe është komentuar me të vërtet shumë. Brenda kanë folur përpos një sër fotosh që ato kanë bërë dhe kanë pozuar, kanë folur njëkohësisht edhe për raportet e tyre, raportin midis tyre, po dhe raportin me të dashurin
Gjihadit me Zein Malik. Bela ka treguar edhe ka analizuar edhe një herë më shumë faktin që Gigi është një ndër njerëzit më të rëndësishëm për këtë të fundit, madje tregon që është një ndër njerëzit për cilën unë do të bëhesha agresive, më bën shumë krenar, do bëja gjithçka për të. Nga ana tjetër, ka qenë Gigi Hadid që ka folur për raportin e saj edhe artistit këngëtarit Zein Malik. Ka treguar që shumë e vështirë të mbaj një balans në rrjetet sociale, sepse kur postoj diçka që mua më duket e përshtatshme, kam komente të tipit që kjo është tomat, ç'ishte kjo që postove e të tjerë të tjerë. Në rast se unë nuk postoj foto, të gjithë do të thonë që janë ndarë, pse nuk po poston foto e të tjerë, kështu që nuk di të mbaj dhe shumë vështirë të mbaj një balans me rrjetet sociale dhe me raportin që unë mund të kem me Zein Malik. Shumë sekrete gjëra interesante kanë thënë brenda revistës Vogue, kjo është shumë e sigurt, dhe gjithçka duket që tek kopertina. Do të shkojmë tani tek The Weeknd dhe Daft Punk. I wish that I could shut them out. Okej, jemi me Sarën, si çdo të jente. Sara pas ka marrë me shumë sportivitet sot, siç duket. Si, çka keni? Hiç Nuk më shkon fare. Po s'ka gjë, është anti-stres në llojin e saj. Sara, si je? Mirë, si je ti? Mirë, si të shkojë Se ke java? kaluar, shumë bukur, gjëra të bukura, trajtime gjëra. Bukur. Sigurisht që janë. Edhe yoga. Yoga. Edhe jo çdo lloj yoga, sepse erdhi një grua e cila ka jetuar jashtë, është e huaj, që ka shumë vite në këtë fushë, edhe na mësoi disa gjëra, erdhi këtu për 2-3 ditë këtu në Tiranë, dhe bënte disa seanca yoga me pagesë. Ka njerëz që realisht paguajnë për yoga, për ndihtim, klasat e saj zgjasin 5-6 orë. 6 orë Imagjino të bësh 5-6 orë meditim në yoga. Kishte shumë njerëz. Kishte një ambient shumë i bukur, edhe ne nuk kishim mundësi të rrim ta ndjekim mësimin e saj, sepse edhe jo vetëm të lejonte, sepse është shumë e rëndësishme për atë të jetë tamam në kontakt me njerëzit, të cilët janë aty edhe jetë në mundin e duhur, sigurisht, po. Po, ne bëm një intervistë, folëm për disa gjëra që është e rëndësishme, të jemi të lumtur, për shembull, lumturia është shumë e rëndësishme për ne, por a e arrim atë? Ka të bëjë me jogën? Po, ka të jogë është me lumtur? Po, sepse me jogën ti mediton. Edhe je në kontakt me veten tënde, në kontakt me problemet e tua, çfarë të duhet, sepse shpesh në ka njerëz që fillojnë të qajnë aty në jogë. Po, pra, është rëndësishme të lirohesh, sepse jemi shumë të ngarkuar me gjëra të tepërta. Bëri joga ti? Bëj shpesh. Aty, okay, nuk Aty kisha mundësi të rri. Jo. Je gjithë hallet, Sara. Nuk ndenja shumë, por sa ndenja u kënaqja shumë sepse ndjeva gjithë ato energji pozitive me gjithë ata njerëz të mirë. Kjo është gjë e mirë. Domethënë, një pjesë e mirë e episodit të radhës në InStyle do të jetë fokusuar tek yoga, duke dhënë dhe një mesazh që njerëzit një pjesë mirë të kohës le ta kalojnë duke bërë yoga, duke ndihmuar veten. Edhe meditimet, është mësa normale, mos kemi kohë, se mos kemi njerëz vërdall që dinë nga yoga, por nga momenti që e kemi YouTube-in edhe përdorim për me tutoriale me gjëra. Ka meditime plot për gjëra nga më të ndryshme dhe mund të klikojmë, të gjejmë shumë për stres për shembull, mund të gjesh meditim për të përballuar stres. Nuk kuptoj, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Diçka tjetër? Diçka tjetër. Atëherë shkon te Lotus. Përveç Lotus. Po. Për bota e Ivanit. Edhe vajte të bëra një trajtim për pjesën e lëkurën e fytyrës. Tani, ai trajtim nuk është çdo lloj trajtimi. Është një trajtim i cili mbahet një nga më të mirë, me produkte shumë të mira, të cilat vijnë nga Italia. Edhe janë produkte që janë bioorganike. Edhe tani, unë nga momenti që dëgjova që është një trajtim shumë i mirë, shumë efektiv, nga momenti që ma bën kaq doja ta provoj. Realisht është shumë mirë. Po. Sepse efektin e ndjen direkt në atë moment. Domethënë, kur ke mbaruar, je shumë e ndjen fytyrën që shkëlqen, plus diçka shumë e mirë është që kur kalon ora, nga momenti që është trajtim shumë i thellë, i ndjen benefitet tamam pak më vonë. Edhe pse jep një efekt të menjëhershëm. Po, ishte shumë. Okej, Qinka e gjithë një kështu revistë me këshilla kësaj here. Po, pra. Teksa ne do të ndahemi, ne do të mund ta ndjekim vetëm nesër të plot episodin e radhës InStyle me Sarën, tani do ndjekim pak trailerin. Ne shihemi të njëjtën e ardhshme. Këtë herë në InStyle. Vizituam Lotus Wellness & Spa për një trajtim lëkure me rezultatat të menjëhershme. Dhe praktikuam artin e jogës dhe të meditimit. InStyle, çdo të premte.
ora 17:30. Unë kam thënë shpeshherë që miqt e ngushtë apo rreth jonë shoqëror, ndryshe mund t'i quajmë edhe familja që ne kemi zgjedhur të kemi në jetë. Këtë nuk e kam thënë unë, e kam thënë njerëz shumë të zgjuar dhe më inteligjentë se unë. Dhe shpeshherë në studimet që postojmë edhe lançojmë që ju mund t'i lexoni edhe në info.al, ne vëmë fokusin tek një lloj tjetër bekimi që mund të kemi në jetë, që mund të jetë miku apo mikja e ngushtë, që është më vërtet një ndër gjërat më të bukura që mund na ndodhin, dhe është një ndër zgjedhjet më të rëndësishme që bëjmë në jetë pa diskutim. Ja disa arsye, ose më saktë ja disa tipar që mund t'i gëzoj miku juaj i ngushtë, në rast se shoku apo shoqja juaj e ngushtë i ka këto 9 tipare, do ta mbani afër për gjithmonë se është miku ideal. Së pari, është si një varr kur bëhet fjalë për sekrete. E pse nuk do të kesh e vështirë, po gjithë njëri që mund t'i thuash gjithçka, ja arrit te qëllimit. Së dyti, ju ndihmon pavarësisht gjithçkaje, edhe kur ziheni apo debatoni me dikë që shoku juaj se njeh, ajo do jetë gjithmonë anën tuaj, sepse nuk është në dijenit muhabetit fare, do ju bëj qefin me pak fjalë. Di çdo gjë të rëndësishme rreth teje, din këngën, fiksimin, ushqimin e preferuar, të tjerë. Nuk ju gjykon për asgjë që ju bëni keq. Kjo nuk është ajo që e mirë mendoj unë, ka të njëjtin sens humori dhe jeni gjithmonë ajo dyshja që një tavolinë me shumë njerëz të tjerë, vetëm ju të dyja kuptoni batutat njëri tjetrit dhe askush tjetër nuk e kupton se çfarë po thoni. Është shumë i sinqert apo shumë i sinqert tua tregon të vërtetën sado e hidhur qoftë ajo, i kupton vestet dhe fiksimet e juaja, ju bën të ndiheni 100% komod, edhe kjo është shumë e rëndësishme se në rastin tim e dikon ndihesh vërtet komod. Atëherë mund t'jesh ti dhe kjo është gjëja më e bukur që mund të bësh në botë. T'jesh absolutisht vetvetja 100% që në tonë. Nga 100% që shkojmë tek numrat, po kësaj here kemi me numrat e Kapital T dhe MC Kreshës. Kjo është kënga. Në kuadër të Hot of the Day apo të këngëve të nxehta që ne i sjellim praktikisht çdo ditë, bëjmë një sugjerim muzikor dhe japim një çmim kështu një stimul emocional sigurisht për këngën e sapo lançuar, e cila ka një start shumë të fuqishëm dhe preferohet në publik mbar, edhe quajnë ndryshe Hot of the Day apo e nxehta e ditës së sotme. Dhe në këto ditë të ftohta, gjithsecili ka nevojë për një stimul të kësaj natyre që të kujton ditët e nxehta dhe fillon psikologjisht, është psikologjika absolutisht i mendon që nuk e ftohtë. Hot of the Day sot vjen nga dyshja më e përfolur e momentit, që janë Migos, edhe që po kurohen në detaje dhe në një farë mënyrë mund të themi që mentori këtyre të fundit është ja harrova dhe emrin. Pharrell Williams. Ky fundit po e kuron detaj karrierën e tyre muzikore. Tani, ata janë shumë njohur, disa muaj më herët u bën super të famshëm me superhitin Bad and Bonjour, suksesi vazhdon edhe me prodhimet e produksionet e radhës. Më i fundit është lançuar 2 ditë më herët. Edhe e vërteta është që po thyen rekord klikimesh duke u cilësuar ndër të tjera si një ndër këngët më të klikuara aktualisht në YouTube. Sigurisht kënga mban vulën e Pharrell Williams, është edhe producenti që po garanton një sukses për dyshën fjalë. Videoklipi kam përshtypjen, do t'ju kujtoj pak klipin Rockstar, ka po të njëjtin tematik edhe skenat e njëjta të cilat po bëhen trend në çdo videoklip kohët e fundit, në të cilin tani këngën më të fundit ka vetëm 2 ditë që është bërë nga Migos. Prapë është kjo pjesa ku unë duhet ulem se kemi shumë muhabete për të bërë dhe këto të fundit janë interesante dhe ju të doni që dëgjoni, ma besoni. Një ndër personazhet që komentohet me të vërtet shumë është Armina Mevlani. Komentohet për çdo foto që bën, komentohet për lidhjen e saj të dashurisë, për daljet publike, komentohet për jetën e shtrenjtë, paktën kështu e kanë quajtur për veshjet, edhe për firmat e shtrenjta që ajo mban edhe përdor në përditshmërinë e saj. Sigurisht këtë e komentojnë mediat, kryesisht e komentojnë analistët, e komentojnë miqt Arminës, e ka komentuar dhe Vjeri kësaj të fundit. Ne e timve një arsye pse më shumë t'i komentohet Armina, mbase shpeshherë edhe pa të drejtë, është raporti i dashurisë që ajo ka me djalin e ish-kryeministit të Shqipërisë, një ndër figurave më të famshme dhe popullore, Sali Berisha. Ky fundit ka qenë i ftuar në një emision politik, po nuk mbetet njeri që nuk i shpëton kur në botë kësaj çështjes së pyetjeve rrallë. Kështu që edhe për ato që flasin non-stop për politik, ja kanë deri diku idenë se çfarë bëhet nga kjo bota jon. Konkretisht
në një format ku shfolur për varfërinë e vendit, e kanë lidhur disi situatën edhe me jetën luksoze që mendohet se bën Armina Mevlanit. Dhe e kanë pyetur, "Okej, teksa ne folëm për varfërinë e popullit shqiptar, cili është mendimi jot për markat e shtrenjta të Armina Mevlanit, për Instagramin e saj që reklamon dhe lançon gjithkohës markat e shtrenjta? Më kë keni me orën apo me?" Okej. Unë nuk I takoj asaj fushë. Gjithsesi, ajo është pyetur për jetën e shtrenjtë që bën Armina, edhe përgjigja ka qenë kështu. Prit, se humba dhe fjalin se kështu e keni vetë fajin. Berisha thot, atë që tamam ka thënë edhe Armina gjithkohës në për intervista. Thot, Armina ka treguar në intervistat e saj qysh prej kur ka nisur punën si blogere që bën reklama dhe merr para. A e pëlqej unë, thot, ajo është një blogere, unë nuk mund të them tani se nuk duhet të ketë Instagram. Reklamon rroba nga firmat për t'u reklamuar. Mua më intereson e vërteta, ajo është një partner e djalit tim, por nëse gjykohet për reklamat që u bën firmave, ajo atë punë ka, thot. Se bën reklam dhe siguron të ardhurat mujore. Nuk besoj se është ndonjë, unë nuk mund t'i them të mos ketë Instagram. Ajo reklamon kundrejt pagesës. Sipas ish kryeministit kanë qenë portalet ato që shpeshherë egzagjerojnë me shifrat e markave që mund të ketë apo veshjeve apo aksesorëve që përdor Armina, duke e cisuar këtë të fundit si një punë të saj, bën reklam edhe kështu shtyn muajin Armina siç e shtym edhe në tjerët. Dhe me kaq që mbyllen këtu muhabet tani, mos se nuk do të futem çështje të kësaj natyre. Nuk jam fan se këtyre markave të shtrenjta. Tani jam fan se dashurisë së madhe të vërtetë, dashurisë që tregohet me zë të lartë. Siç mund të jetë shembulli konkret I Ronelës e të Young Zerkës, se na e plasën shpirtin këto të dy. Ka një vit më shumë, që një vit është më shumë modeste, që ne I pyesin, "Mi jemi Young Zerkën, jo, mo jemi Ronelën, po ç'u duhet ty etj mbajnë diskrete kështu." Teksa e ftuar në këto show televiziv gjithmonë ngacmojnë dhe japin një përgjigje as po as jo. Ka disa raste që ta presin në shkurt fare si jo, për shembull mua kështu më ka thënë, e kam shok edhe harroje këtë. Ndërkohë që kur fikeshin kamerën gjithë e dinim që atë janë me njëri tjetrin dhe kjo është e vërtetë. Më në fund Ronela e ka treguar dhe e ka treguar në këtë mënyrë në Instagram, teksa ka komentuar në një ndër fotot e Young Zerkës dhe shkruan majnë, ose ndryshe I imi. Dhe me këtë u vu pik muhabetit dhe kuptohet që ato janë partner si në muzikë, ashtu edhe në jetë. Urojmë që t'jenë të lumtur, si kundër edhe duken kështu, edhe sa më mirë dhe më mbarë t'ju shkoj historia dhe dashuria. Me që se jemi tek dashuria, mbetemi tek një tjetër qift që janë bashkë edhe në jetë edhe në muzikë, G-Eazy dhe Halsey. I'm so high at the moment. Unë do t'ju propozoj një cover song tani që do t'ju pëlqej shumë, është shumë interesante përpos fakti që është një këngë e dëgjuar gjithandej, por para kësaj do t'ju tregoj diçka ndryshe dhe të re që shtohet në programacionin ton. Ju e dini tani më prej 2 vitesh për qenë më saktë, një vit e ca, do bëhen 2, ne çdo mbrëmje sjellim në film. Në orën 21:00 ne kemi një film që I takon një zhanri të ndryshëm kinematografik, sa thriller, sa horror, sa filmat autor, ka patur romanca, filma komedi, aksion etj. Tani më është shtuar le të themi një kategori shumë interesante, që gjithashtu ka një target group shumë interesant. I kemi quajtur Cine Classic. Çfarë dua të them me këtë? Çdo të njëjtë në orën 21:00 do të vinë filmat më të mirë të viteve 80 dhe deri më sot. Dhe këto janë ato filmat që kanë lënë shenjë në historinë e kinematografisë, që këto njerëzit artista I preferojnë dhe I kuptojnë, ndër të tjera dhe janë filma që kanë fituar apo janë nominuar për çmimet Oscar, Golden Globes, BAFTA dhe çdo event klasik edhe të rëndësishëm në vlerësimin e filmave në mbar botën. Kështu që këto filmat kësaj natyre dhe të apasionuarit e kësaj lloji kinematografie do të mund të ndjekin në kuadrin Cine Classic çdo të njëjtën në orën 21. Praktikisht sonte nisim me të parin, kështu që duhet ta keni mendjen se s'bën. Tani për të kaluar tek çështja e këtij momenti në fande, që është cover song, sot të sillim nga një 25 vjeçare e quajtur Mackenzie. Ajo vjen në një version shumë të këndshëm. Dhe kënga që ka përzgjedhur për ta sjell është gjithashtu një këngë tepër interesante. Është e fundit fare nga Cardi B dhe Bruno Mars. Ajo sfidon dhe Cardi B duke e shndëruar, duke repuar këngën në një version disi më të ëmbël. Është bërë famshme sepse ka nisur duke bërë cover song të Ed Sheeran apo të Taylor Swift, edhe si për këtë arsye ajo ka fituar shumë popularitet të madh duke sjellë një version të këtyre këngëve. Së fundmi e shohim me një stil edhe një vokal tepër ndryshe nga ajo që jemi mësuar të shohim këngën e fundit të Bruno Mars dhe Cardi B. Kam përshtypjen do t'ju pëlqejë, shohim bashkë.
Gjithmonë e kemi pyetur veten çfarë marrëdhënie ka Dua Lipa, Bebe Rexha dhe Rita Ora. Dy u thjeshtuan, e morën vesh çfarë marrëdhënie kishin se u puthën në buzë dhe ta them të drejtën, marrëdhënie të mirë duhet kesh kur puthesh në buzë apo jo. Dhe më e rëndësishme është tani këto dy gocë e kuptuam që e duan njëra tjetrën, janë shoqe etj, po Dua Lipa a është Dua Lipa ajo që nuk ju flet? A janë këto të dyja që nuk i flasin? Nuk e dim, por një gjë është e sigurt, nuk kanë raporte të mira ose të paktën nuk flasin me njëra tjetrën dhe nuk ndiqen në Instagram, Bebe Rexha edhe Rita Ora me Dua Lipën. Ka diçka që i bashkon dhe një arsye pse i shohim gjithmonë bashkë dhe kjo është akoma më e çuditshme. Kur kuptojmë që janë kaq afër dhe janë kaq larg në të njëjtën kohë. E dini çfarë i bashkon që të treja shqiptarët famshëm në mbar botën? I njëjti label muzikor. Si Dua Lipa, si Bebe Rexha, ashtu edhe Rita Ora i takon po të njëjtit label muzikor. Këto mund ta verifikoni lehtë edhe në Google, Warner Music Group. Që të tre janë pjesëtarë të këtij labeli dhe mbase konkurrencë që mund të ekzistojë aty e bëjnë që të mos e kenë shumë gjatë njëra tjetrën ose të paktën kështu është për hapur nami, mund të ketë ndonjë deklaratë që ta ndryshojë situatën. Shqyre kuptuam se çfarë nuk shkon me Dua Lipën edhe me Rita Orën edhe me Bebe Rexhën, që unë jam kurioz të dish këto të dyja i mbanin atë kësaj apo kjo ju mbanin atë këtyre të dyjave. Kjo mbetet për tu parë në ditët të vijim, më shpresoj shumë që të gjejnë një rrugë të mesme. Një të mesme të artë, dhe bëjnë paqe gocat se turp janë edhe të rritura edhe të vaksinuara për të mbajtur shpinatësh. Ne do të shkojmë tani lajmin e gjeni të detajuar në intv.al, tani do të shkojmë te kënga më e fundit e Dua Lipa. If you talk that talk. Now that I'm here. Do të flasim tani për një ndër vajzat më të bukura edhe më të zgjuara edhe më të talentuara që kemi parë ndonjëherë në këtë botën e të famshmëve shqiptar. Unë e kam shumë xhan me të drejtën, e kam mikë shumë të mirë, po flasim për Klea Hutën që gjithë jemi dakord kur themi që është me të vërtetë shumë e bukur. Është edhe aktore, është edhe moderatore, edhe këngëtare. Kënga e saj në bashkëpunim me Ale Arban ka rezultuar shumë një ndër produksionet më pozitive dhe më të preferuara. Ne do të bëjmë një shëtitje në Instagramin e Kleas për të parë sa ka ndryshuar situata apo dhe filtrat, edhe pse Klea nuk është nga këto personazhe që ka pësuar në ndryshim drastik, nga fotoja e parë tek e fundit. Sipas informacioneve, Klea ka pasur një moment ku i fshiu të gjitha fotot e Instagramit dhe mbajti disa që ishin më të kuruara, më profesionale etj, sepse edhe Instagramin e përdor më shumë për çështje pune dhe jo për familjen apo ku dëgjon situata të saj natyre. Shohim foton e parë që dallohet në Instagramin e Klea Hutës një foto që i takon 2016-s. Ka fshirë një numër të konsiderueshëm fotosh. Në këtë foto shihet të ketë pak like, mbi 5000 like krahasuar me sot, domethënë më pak sigurisht. Sot e shohim më të dashuruar se kur, një ndër fotot më të lajkuar dhe preferuar në Instagramin e Kleas janë ato ku pozon bashkë me dashurin e saj, kompozitorin Elgin Doda. Ka 40.000 like edhe shumë komente, si s'duket njerëzit e preferojnë shumë lidhjen e tyre të dashurisë dhe ne shpresojmë shumë që çdo gjë të shkojë tepër bukur, si ato këngët e bukura të dashurisë, duke qenë se inspirojnë dhe ndihmojnë shumë njëri tjetrin edhe në produksione muzikore. Do të shkojmë tek një cool girl, Tove Lo. You miss the magic of the good. Do të lexojmë edhe disa nga komentet e përzgjedhura që ju keni bërë në Facebook. Nuk duhet harroni kurse që ne do të cilëm një tjetër pyetje interesante sot pas dite. Edhe komentet tuaja do t'i lexojmë nesër, që është edhe takimi i fundit i kësaj takimsaj, se nesër është e premte. Po mos harroni të na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale, gjithmonë në emrin INTV Albania. Edhe kjo është shumë e thjeshtë. Votoni sot këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10 edhe nesër do të cilëm çartin muzikor të javës nga vendi tek vendi i parë. Nuk e di sa nga ju i kanë bërë një throwback edhe një refresh memorjes për të kujtuar momentin më të çuditshëm teksa keni bërë një selfie. A e keni postuar në Instagram apo në Facebook, a keni marrë like dhe përqime, apo thjesht e keni dërguar dikujt, apo e ruani në memorien e telefonit tuaj? Kjo është çështje tjetër. Ne po ju pyesim në një botë ku të gjithë vdesin të bëjnë selfie, po ju pyesim për selfin më të çuditshëm që mund të keni bërë ndonjëherë. Unë kam përgjigjur ato disi më të çuditshme, se pjesët e mua janë paksa normale dhe ne që bëjmë selfie 24 e kuptojmë që nuk ka ndonjë gjë për të habitur. Ana thotë përshëndetje Fandej, selfie më e çuditshme që mund të ke bërë ka qenë dritare të makinës, me siguri ka qenë shumë shpejt makina. Apo duke fryrë në jere çuditshme. Besi, hello Fandej. Selfie në klas gjatë një ore që kisha provim. Okej, të
pas ka dalë koha aq shumë sa për bërë dhe një selfie. Keti thot, selfie më i çuditshëm që unë kam bërë ishin në pishina poshtë në ujë, duke marrë parasysh faktin që unë nuk duroj dot ujin. Bianca, unë kam bërë një selfie me një qen pitbull, ishte e frikshme. Sara thot, selfie më i çuditshëm që ka bërë ishte me gjyshen time 80 vjeçare. Katerina, selfie më i çuditshëm dhe i vështirë ishte një selfie me 15 vet, me zi e bën. Duke kopjuar Ellen, një kohë në Grammy, apo në Oscar, që bëri atë selfie me shumë artistë të tjerë, selfie i parë, që bëri namen pastaj gjithë dunjaja filluan të bënin një selfie të kësaj natyre. Rëndësika të bëni foto, jo domosdoshmërisht duhet të jenë selfie, po duhet paktën që foto duhet i bëni kur jeni shumë të lumtur, se mendoja që fotografia, kur lajnë, kur bëhen telefon, është një proces i ngrirjes së lumturisë tuaj, dhe sa ta shikoni atë foton, do t'i kujtoja që dikur keni qeshur shumë apo ishit duke u gëzuar e duke kaluar mirë. Ne bëjmë foto të kurimit mërzitur sot, se dalim buzët më të fryre, kështu kur jemi të mërzitur, dalim disi më interesante. Do të shkojmë tek një personazh shumë i dashur që paktën që prej kohës kur ajo u nda nga Fifth Harmony ka patur sukses të paparë, sidomos me Havana Ulala. E shohim të një. E vërteta është që ka shumë njerëz që janë të apasionuar tepër pas teknologjisë. Kjo është shumë e vërtetë dhe rrethëmisht fillojnë të jenë edhe shikues të Geek Room. Sot do të vi Jonka duke ju dhënë shumë informacione sa i takon teknologjisë. Mos u mbisni puntatën e radhës të Geek Room që fillon eksakt tani për minutash në 17:00 duke sjellë një sër informacionesh për bëmat e fundit në dukje të çuditshme të teknologjisë. Pak më vonë do t'ju lëm në shoqërinë e kuzhinës, fillojnë ato fluturat në stomak dhe nuk fillojnë nga dashuria, por fillojnë se ti ke uri dhe të hahet. Edhe për këtë situatë, zgjidhjen u jep Indridi dhe Alfio. Në kuzhinën e tyre, edhe me krip, edhe me piper, një format i suksesshëm shumë vlen teksohet, çunat sjellin receta të thjeshta gatimi që edhe ju mund t'i bëni, edhe t'i gatuani për njerëzit tuaj të zemrës, pse jo. Edicioni informativ do të vi pas çunave të kuzhinës, është i liri që ju sjell me saktësi, me mprejtësi, me qartësi, çfarë do lloj gjëje që kanë ndodhur ndryshe. Ky është një edicion informativ transmetuar në 18:30. Mos harroni kolaudim në mënyrën më fani dhe më ironike të mundshme. Kolaudimin e ngjarjeve të ditës e bën Mateo, Vini dhe Marceli. Ato janë çdo mbrëmje në 19:00 në ekranin e Interval Albania, duke sjellë situatat aktuale, shpeshherë edhe me të ftuar tepër interesant. Brusko, se çfarë po ndodh andej, ku sigurisht ka gjithmonë peripeci dhe komplikime midis dy familjeve, sa të urryera nga njëri tjetri, aq edhe të lidhur me njëri tjetrin, do të mund ta ndiqni sonte episodin e radhës në orën 20:00. Siç e përmenda edhe më herët, sot nis për herë të parë një zhanër tjetër kinematografik që do ta them gjithmonë të enjteve, i quajtur Cine Klasik, ku vijnë filmat më të suksesshëm të viteve 80 dhe filmat më të vlerësuar nga kritikët e mbar botës, edhe me çmime Golden Globes, Oscar, BAFTA e të tjerë. Do ta nisim me filmin e parë sonte në 21:00. Sidomos ju që jeni që keni një nuhatje të mirë kinematografike, nuk duhet i humbisni këto filma. Bates Motel vjen në 23:00. Këto ishin gjërat e bukura që kishim rezervuar për pjesën e mbetur të ditës, akoma dhe më të bukura do t'i kemi nesër në takimin tonë të fundit për këtë javë në 15:00. Mirupafshim, kaloni bukur dhe dhuroni dashuri. Dam dam da da da, dam dam da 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 da.